bërë këtë konferencë për shtyp. Drejtorinë vendore të policisë Korç në ndërtimin e prokurorisë rrethit gjyqësor Korç, konkretisht seksionale kundër pasimit parave, krimeve financiare dhe hetimeve pasurore, si dhe sektorin e mbikëqyrjes policore Dega Korç, është finalizuar me sukses operacioni policor i koduar Knockdown, për goditjen e vëmendarisë kriminale në fushën e prodhimit dhe shitjes narkotikëve. Në përfundim të fazës parë të këtij operacioni, janë proceduar 101 persona për cilët prokuroria pranë gjykatës shkallës parë Korç ka zgjedhur 31 urdhra ekzekutimi për zbatimin e vendimeve të gjykatës shkallës parë Korç për zbatimin e masës sigurisë arrest me burg, të dyshuar për veprën penale, prodhim dhe shitje narkotikëve, kryer në bashkëpunim ose më shumë se një herë për shtetasit e më poshtëm. Rudolf Mara, 38 vjeç, banues Korç. Oliger Hasani, 37 vjeç, banues në Korç. Romeo Saraveska, 43 vjeç, banues në Korç. Mateo Aliko, 27 vjeç, banues në Korç. Eugene Kulla, 37 vjeç, banues në Korç. Klaudia Vramushi, 32 vjeç, banues në Korç. Joan Gjabazi, 25 vjeç, banues në Korç. Luciano Ali, 29 vjeç, banues në Korç. Kristi Doja, 25 vjeç, banues në Korç. Arben Zallëmi, 33 vjeç, banues në Korç. Edon Manka, 34 vjeç, banues në Korç. Edion Agolli, 42 vjeç, banues në Korç. Nikolin Polluçi, 26 vjeç, banues në Korç. Edjan Rënza, 34 vjeç, banues në Korç. Igor Mihali, 35 vjeç, banues në Çiflik Korç. Vasian Shtambari, 39 vjeç, banues në Korç. Kristo Shkëmbi, 39 vjeç, banues në Korç. Sokol Haxhi, 40 vjeç, banues në Bilisht. Andrea Bleta, 34 vjeç, banues në Bilisht. Emanuel Muka, 31 vjeç, banues në Korç. Elton Agolli, Elton Adili, 41 vjeç, banues në Korç. Andi Duka, 44 vjeç, banues në Elbasan. Samir Suveria, 31 vjeç, banues në Korç. Janë shpallur në kërkim 7 shtetas, për të cilët vjen puna për kapjen dhe ekzekutimin e masave sigurisë të caktuar nga gjykata, të cilët janë AM, THR, S, KZ, AG dhe EF. Si dhe vazhdon hetimi penal për 70 persona të tjerë. Në fazën e këtij operacioni janë sekuestruar me cilësinë e provës materiale gjithsej 420 gram kokainë, 340 gram kanabis sativa, 21.6 gram heroin, 2 kokra metadon, 1.555.300 lek, 20.595 euro, 110 dollar, 280 pound, 50 telefona celular, 20 automjete, 5 peshore elektronike, 1 radiomarrëse policie, 1 përforcues grushti, dokumenta identifikimi të shtetasve të ndryshëm. Në bashkëpunim me prokurorinë, po vijojnë hetimet për dokumentimin e plot të aktivitetit kriminal të këtyre personave. Materialet i kaluar prokurorisë rreth gjyqësor Korç për hetime të mëdhenjshme. Faleminderit. Personat që kini procedurën ndaluar ka funksionuar në kuadër të një grupi të